Bashkia e Tiranës ka vjuar edhe këtë të martë aksionin ndaj pikave të karburantit që duhet të rilicensoheshin. Aksioni u fokusua tek rruga e Durrësit, komuna e Parisit dhe zona e ish blokut. Aktualisht janë kontroluar 24 subjekti, nga të cilat 15 janë blokuar. Këto biznese duhet të rifreskojnë dokumentacionin duke u nënshtruar edhe pagesës së re të licencës, e cila është rritur ndjeshëm për këtë kategori. Sipas bashkisë së kryeqytetit, deri më tani kanë aplikuar në këtë institucion 24 njësi tregtare për të pajisur me licencën e re. Në total në kryeqytet rezultoi 173 pika karburanti, secila prej tyre duhet të paguajë një shumë prej 3 milion lekësh të reja për të rifreskuar licencën, që do të jetë e vlefshme për 5 vjet.